Besimtarët e krishterë ortodoks sapo kanë pyllur javën e parë të periudhës së kreshmës. Të dielën e parë të kreshmëve, e cila quhet java e ortodoksisë, kisha e shenjtë i jep dy mesazhe shumë të rëndësishme. Mesazhi i parë ka lidhje me pjesën e ungjitit të sotëm dhe shfesta. Zoti Krisht i fton njerëzit ta ndjekin atë në mbretërinë e tij, por dhe besimtarët duhet të ftojnë njëri tjetrin në besim. E diela është dita e Zotit dhe të gjithë duhet të falenderojnë Perëndin për të gjitha bekimet që na jep në jetë. Mesazhi i dytë janë ikonat e shenjta dhe rëndësia e tyre në adhurimin e krishterë ortodoks. Ikonat janë si një dritare midis tokës dhe qiellit, midis hyjnores dhe njerëzores. Ikonat krijojnë kushte dhe një ambient të përshtatshëm për të lutur. Ikonat janë ungjilli, të cilin mund ta lexojë edhe një fëmijë që nuk di të lexojë. Ato janë të lidhura ngusht me mishërimin e Zotit Jezu Krisht. Besimi i krishterë ortodoks dhe teologjia e kishës mëson se adhurimi i përket vetëm Perëndis, Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë. Gjithashtu, kisha nëpërmjet teologjisë i mëson besimtarët e saj se ikona më e rëndësishme nuk është ajo e bërë prej druri e bojrash, por është qenia njerëzore e krijuar sipas ikonës, imazhit të Perëndis. Çdo njeri është një ikonë e gjallë, prandaj dhe besimtarët i nderojnë dhe i respektojnë ikonat e shenjtorëve, por në radhë të parë të krishterët ftohen të nderojnë ikonat e gjalla, të respektojnë të gjithë njerëzit pa dallim feje, race, kombi. Vazhdim të lehtë dhe të mbarë të kreshmëve është mesazhi që jepet sot.